Të dashur miq, jeta e profetit Jusuf alayhis salam përmban ndodhi të paparashikueshme dhe të pazakonta. Përmban sprova të njëpasnjëshme dhe të llojeve të ndryshme. Por më interesante është fakti se kur ai filloi përballjen me këto sprova ishte akoma një djalosh I ri, pa mbushur të 15-të. Sprova e tij e parë ishte urrejtja, smira dhe xhelozia e vëllezërve të tij. Sprova e dytë ishte ndarja nga familja. Ndoshta problemi ynë është se kur radhisim këto sprova, thjesht I lexojmë ato dhe nuk mundohemi të përjetojmë emocionin që mund të ketë një iri I cili përballet me urrejtjen dhe smirën e vëllezërve, të afërmve apo shokëve që e rrethojnë. Por mundohuni dhe imagjinoni veten për pak se çdo të thotë që një iri të ndahet nga familja në atë mënyrë për të mos u kthyer më. Sprova e tretë ishte hedhja e tij në një pusë të thellë me synim që të vdiste. Sprova e katërt ishte se ai njeri I ndershëm u shit si skllav I rëndomt. Sprova e pestë ishte se ai u ekspozua ndaj joshjes së gruas së ministrit dhe më pas u akuzua me nderin e tij dhe hyri në burg. Ai, për ndeshmërinë të cilit profeti Muhammed alayhis salam thotë se sa I ndershëm është I ndershmi, biri I të ndershmit, biri I të ndershmit, Jusufi, biri I Jakubit, biri I Ishakut dhe Ibrahimit. Më pas ai u bë nga njerëzit më të pasur në Egjipt, drejtues I ekonomisë shtetërore, dhe kështu u sprovua me pasuri dhe mundësi financiare. Por, të nderuar miq, sprova më e madhe e Jusufit alayhis salam ishte ajo kur fali vëllezërit e tij, ata të cilët ishin shkaku I vetëm I të gjithë vuajtjeve të tij në jetë. Ata u bën pishman nga smira, xhelozia dhe e keqja që kishin bërë atij duke thënë: "Për Zotin, është e vërtetë që Zoti të ka lartësuar mbi ne." Pa dyshim që ne ishim fajtor. Ndërsa përgjigja Jusufit a.s. ishte, sot nuk ka qortim kundër jush, Zoti ju falt, ai është mëshirues I mëshirueve. Pa dyshim se kjo sjellje na kujton profetin ton të dashur, I cili kthehet triumfues në vendlindje pas 10 viteve. E kur Abasi I thotë Ebu Sufjanit, I cili ishte lideri çdo të keqe që I kishte bërë atij, që të shkojë dhe t'i kërkoj falje të pranoj Islamin, ai u shpreh se kishte frikë mos e ndëshkonte. E kështu Abasi I mëson atij të lexojë ajetin e surës Jusuf, që vëllezërit e tij than kur u penduan për gabimet e tyre. Ai mori guximin dhe doli përpara të dërguarit të Zotit. Profeti I dashur e pyet: "Pse ke ardhur, o Ebu Sufjan?" E kur ai ja kthen me fjalët e njëjta si të vëllezërve të Jusufit, duke treguar pendim, I dërguar I Zotit, I cili ishte I dërguar si mëshirë për njerëzimin, I thot fjalët e njëjta të Jusufit alayhis salam: "Sot nuk ka qortim kundër jush, Zoti ju fal, ai është mëshirues I mëshirueve." Ja pra, të dashur miq, këta janë profetët e Zotit, të cilët janë dërguar për të na treguar me veprat e tyre një shembull konkret se si duhet të jemi. Të gjithë ata që kanë zemrën e mbushur me zili, smirë, urrejtje dhe ndjenja armiqësie, lexoni Kur'anin, lexoni surën Jusuf dhe bëni zgjedhjen tuaj. Doni të jeni si vëllezërit e tij, si mekasit kundër profetit ton, apo dëshironi të jeni si ata dy profetë të Zotit që falnin dhe mëshironin. Historia e Jusufit alayhis salam konsiderohet si historia më e bukur në Kur'an, sepse të gjithë personazhet në të përfundojnë me sukses. Gruaja e ministrit dhe gratë e tjera që deshën t'i bëjnë keq u penduan. Bashkëvuajtësi në burg doli nga burgu dhe filloi punën që kishte më parë. Mbreti I Egjiptit mbajti fronin dhe ruajti popullin nga zia. E gjithë lindja e mesme shpëtoi nga zia falzgjuarësisë së Jusufit alayhis salam. Vëllezrit e tij u penduan për atë që kishin bërë. Babai të tij Jakubit alayhis salam iu bashkua e gjithë familja. Dhe vet Jusufi alayhis salam me lejen e Zotit doli me sukses nga të gjitha situatat e vështira, fal mbështetjes që Zoti I dha atij. Pra, e gjithë historia flet për suksesin e arritur pas shumë sprovave. Allahu na mundsoft të gjithëve një sukses të tillë kundrejt sprovave dhe vështirësive të jetës.